Për të gjithë juve, bro, që ju lujnë fëmijët futboll, ndëgjoni këtë video deri në fund, se dua t'ja jap një informacion shumë të mirë ku mund të përfitoni secili prej juve. Pra, është një djalë në Kosovë, i cili e ka një qendër sportive, Liridon Mirena. Pra, AFF qendra sportive në Shkabaj, për ndryshe Arlovic. Ai jo vetëm që trajnon, por ka edhe kontaktet e shumta me jashtë, nuk është dallavergji, pra mi marr para pse ju çon, pra lun mirë, tregon rezultat, pra ja mundëson të lidhni direkt me prova, pra nëpër shtetet siç është Gjermania. Tash së fundmi, unë me të vërtetë e pash, ishte e ka dëshmu edhe të ne, pra e ka çuar një djalë në prova me një skuadër shumë të madhe, pra pa asnjë interes. Pra, aty për qendrën sportive, ju të cilët doni mos mi lon fëmijët, pra me nejt pasiv për kondicion dhe taktik e kështu me radhë, pra mund t'i dërgoni të Liridon Mirena, pra, si që thash. Edhe mund ta shihni edhe sukseset të cilat i ka korrë ky njeri, pra nëpër faqe rrjete sociale siç është Facebooki, Instagrami, pra ushtron lojtarët e kombëtares të Kosovës, Shqipërisë e shumë e shumë. Pra, madje ushtron edhe lojtarë të famshëm që janë jashtë. Për këtë arsye, ju e dini që unë kur është diçka mirë për të gjithë, munona, pra, ta përhapi atë. Ky përveç që ofron edhe trajnim të hënave dhe të mërkurave prej orës 6 në mramje, nga një orë, siç ju thash, për ata të cilët janë talenta, edhe ju që jeni, pra, në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, shkoni te ky, ushtroni, provoni veten, jeni të bindur që ja sheni hajrin. Unë ju përshëndes të gjithëve, me respekt, Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa më mirë.